Një ngjarje makabre, është një tragjedi e vërtet, ndoshta që e tekalon ndonjëherë dhe imagjinatën se si një baba të mund të vrasë 7 fëmijët e tij. Si ndodhi, si ishte dinamika? Në fakt këta e kategorizojnë deri tani edhe nga pjesa hetimore si ngjarje të rënë në familje, si shpanose të familjes. Ky është rasti i dytë që nga viti 2024, do të ketë qenë janari 2024, kur në Illinois, në Joliet, Illinois, të ndodhi e njëjta gjë, por nuk ishin të 8 viktima të fëmijë, por ishin 5 fëmijë. Por është zona e Chicago sa atil për në rajon që ka pasur. Kategorizimi i hetimeve është përfshirë me qesë në njësa tani, është përfshirë kryesisht tek imi, pra ku është historia, marrëdhënie familjare, është rindërtimi kronologjik brenda shtëpisë, si dhe dëshmitare, do të janë zhvilluar brenda shtëpisë përpara aktit, si dhe dëshmit, përfshi edhe thirrjet që i kanë bërë policisë pranë ndihmimit të emergjencës. Është një pjesë e hetimit se si u gjet arma, kishte leje apo s'kishte leje dhe procedurat e policisë në ndjekje deri në asgjësimin e autorit. Është pra ku përfshihet ndërhyrja e policisë, është kontrolli i telefoneve, rrjeteve shoqërore, si dhe mesazhe të ndryshme ndërmjet palëve. Dhe po ashtu që mund të themi një rast i rëndë që në pjesën hetimore quhet me pasoja masive, dhe ka pasur paralajmërime apo prirje nga kontaktet e mëhershme, pra një formë paralajmëruese për këtë që do ndodhë. Qartë, mirë, Denion, po që një baba pra të arrijë, pra mosmarrëveshje familjare, çështje familjare është kategorizuar, po kishte probleme të shëndetit mendor babai dhe le të themi çfarë kategorie i përkiste kjo familje? Çfarë shtrese shoqërore më saktë? Në fakt, në një hetim përfshihen të gjitha, pra dhe gjendja mendore e autorit. Ndonse deri tani ajo nuk është tekstuar qartësisht me siguri, ka përshtypjen që të hidhen hapat e para timor, pra të përjashtohen pisat e tjera përse mund të ndodhë pa që ti referohesh gjendjes mendore. Ndërkaq që shtresa shoqëror kategorizim përgjithsisht në atë zonë, edhe kjo si familje, hytet e familjet me të ardhurat të pakta ose deri në mesatare, nuk ka pasur një profil publik dhe kryesisht problemet besohet që të jenë brenda familjes, pra jo probleme që lidhen me ekonominë. Ndërkaq, po dëgjoj. Jo, çfarë komuniteti i përkasin? Janë hispanik, janë aziatik apo afroamerikan? Në fakt, ta hynë tek afroamerikanët, po për një tetimi nuk ka pasur në një pjesë, nuk ka pasur në rrugtim që ta përfshi këtë në kategori rastore, pra që të ketë lidhje me rastin. Ndonse për afroamerikanët përgjithsisht thuhet rreth 60% të krimeve ndërmjet pra të afroamerikanëve i kryejnë po vetë afroamerikanët. Por padyshim kjo mund të jetë e shpjegueshme sepse komunitetet rrinë me njëri tjetrin. Problemi është që në këtë rast problemi është që një ngjarje masive, pra që kategorizohet tek çfarosja e familjes, pra përshteuar deri këtu dhe të gjitha ato pika hetimore e kanë përjashtuar elementin rastësor. Po. Më the pak më herët që ngjarja tjetër makabre këtyre përmasave ka ndodhur 2 vite më parë, 2024-ën, po Louisiana si Jo, dua di Louisiana si shtet, si kualifikohet? Është një rajon që ka probleme të tilla? Është një vend ku ndodhi ngjarje apo? Louisiana është një shtet me kriminalitet të lartë, pra të përgjithshëm, si dhe kriminalitet me krimin e vrasjes. Zakonisht zë vendet 3-5, po shumë shpesh ka dalë edhe në vendin e parë për nivelin e lartë kriminalitetit. Kryesisht vjen për shkak të varfërisë, të paparazisë, krimit urban, dhuna familje dhe armëmbajtja, që duhet ta sqaroj. Louisiana e lejon armëmbajtjen, ti mund ta mbash atë edhe pa leje nëse je person që ligji ta lejon, pra që nuk e pasur precedent penal apo që nuk e pasur çështje të tjera me ligj ty të bëjnë për rrezik të mbash armën pa leje. Pra ky është dallimi i Louisianës. Pra ti mund të mbash armën edhe nëse nuk e ke licencën për ta mbajtur armën, por që ti person ligji ta jep të drejtë sepse nuk e pasur problemet më hersh dhe nuk përbën rrezik. Por Louisiana është një shtet me kriminalitet të lartë dhe pak a shumë shkojnë vrasje.